Shobabë e nxjerrin jashtë loje Metën dhe Berishën për zgjedhore, u prishin planet. Ndërkombëtarët duket se këtë herë nuk do të lejojnë dyshen Meta Berisha dhe prishin dialogun PSPD. Presidenti e ish kryeministri asnjëherë nuk e kanë parë me qef afrimin Rama Basha dhe reforma zgjedhore është një sinjal se palët po shkojnë drejt dialogut. Paktin e 2017-s ata e shkatëruan pasi Basha u dorëzua shumë shpejt, por këtë herë ambasadorët po negociojnë drejt për drejt dhe nuk po përfshin Metën dhe Berishën. Vetë ambasadori amerikane po reagon çdo ditë për zgjedhoren dhe ja u ka bërë të qartë palëve se ajo duhet të mbyllet brenda 31 majit. Opozita po nxjerr pretekste për që të bjerë dialogu, por ambasadorët duket se nuk do e lejojnë. Burime thanë se Meta dhe Berisha nuk e duan reformën zgjedhore pasi shohin si një skenar për të shkuar te takimi Basha Rama. Nëse shihen deklarimet publike të dyve që kur u krijua Këshilli Politik ishin skeptik. Por duket se fal presionit ndërkombëtar, të hënën do të kemi një kohë të ri zgjedhor. Dhe ajo që bie në sy është se këtë herë Meta e Berisha janë larg procesit. Dje ambasadorja Kim vlerësoi thirrjet e Metës për zgjedhoren, por në të vërtetë ajo nuk ka pasur asnjë takim me kreun e shtetit për këtë çështje. Këtë javë Kim takoi Rucin, Ulsimanjën, Vasilin, Gjiknurin, Bylugbashin, Bashën dhe shumë emra të tjerë, por askush nuk shkoi në zyrën e Metës. Ambasadori gjerman po ashtu pati disa takime të rëndësishme, mes të cilëve bie në sy takimi me Bashën. Vendi ndodhet në një krizë politike dhe presidentët në rastet e ngjashme kanë qenë vendimtar në sheshimin e përplasjeve. Por goditjen më të madhe e ka marrë ish kryeministri Berisha. Deri para një viti ambasadorët më shumë hynin e dilnin në zyrën e tij. Se sa natët të Bashës, kur Donald Lu dhe Romano Lahutin morën detyrat si ambasador në vendin tonë, për takimin e tyre të para i kishin me Berishën. Madje Lu dhe Kuriku pati një takim lamtumire me ish kryeministrin. Sa herë që është negociuar për dialog politik, ambasadorët shkonin fillimisht te Basha dhe më pas te Berisha. Por që kur Soreka dhe Kim janë emëruar ambasador të SBA-BE, nuk ka shkelur në zyrën e Berishës. Ambasadori BE-s ka gati një vit që është emëruar dhe nuk ka pasur një takim me Berishën. Gjuri Kim u emërua këtë vit, por dhe ajo nuk ka pasur as një bised, qoftë dhe virtualisht me ish kryeministrin. Kjo javë është vendimtare për dialogun PSPD për zgjedhoren dhe sërish Meta dhe Berisha kanë betur jashtë loje. Sa herë që Rama Basha kanë shkuar drejt konsensusit, dyshja Meta Berisha i kanë pritur planet dhe si duket ndërkombëtarët e kanë nuhatur, duke i lënë të dy jashtë bisedimeve dhe përqendrojnë direkt te Rama dhe Basha. Përveç takimeve, presidenti Ilir Meta ka marrë goditje të fortë nga ndërkombëtarët për platformën e tij me 14 pika, e cila ka si qëllim rishikimin e reformës në drejtësi. E para ishte ambasadori amerikane, ajo e cila deklaroi hapur se nuk do të lejoj asnjë pazar për reformën në drejtësi dhe atë zgjedhore. Por kundër Metës kanë dalë dhe të gjithë ambasadorët e tjerë. Ambasadori BE-s Luigi Soreka po ashtu ka kërkuar që reforma në drejtësi të ecë para dhe të mos ketë asnjë. Shefja e ONM po ashtu deklaroi se reforma në drejtësi po ecën para dhe nuk mund të ketë asnjë kthim pas. Pra të gjithë janë kundër presidentit duke hedhur në erë planet e tij për të minuar reformën në drejtësi. Dje Meta doli në një deklaratë shtypi dhe duke qartë që ndihej i mënjanuar nga bisedimet për të dhënë fund ngroçit politik. Përpjekjet e mia të sinqerta dhe transparente për të bashkuar vendin dhe ndërtuar një konsensus gjithëpërfshirës mbi agjendën e reformave të integrimit evropian të Shqipërisë, për fat të keq u minuan. Tashmë secili aktor le të marrë barën e përgjegjësive të veta përballë qytetarëve dhe partnerëve evropian. Unë do të kaloj tani më pak kohë me Tiranën politike dhe do t'i përkushtohem më shumë Shqipërisë se njerëzve të thjeshtë, tha ai.